Arrestojnë zyrtarët e Ministrisë së Financave, sekretari përgjithshëm Arlind Gjokutaj dhe drejtori juridik Fatmir Hoxha arrestohen për korrupsion. Ministri Brendshëm Bledi Çuçi nuk komenton milionat e vjedhura në shtëpinë Alda Kloset, bën përgjese policinë për misterin e Vis Martinaj. Mbështetësit e Ali Beajt kritikojnë largimin nga grupi parlamentar të 4 deputetëve të Berishës, Saliani mbledh firmat për të marrë kryesimin. Duke nisur nga 13 janari deri në 14 maj, ndalohen aktivitetet qeveritare me dikim elektoral, KQZ monitorim të rep për 4 muaj. Banka Botërore bën parashikime të zymta për ekonominë, rritja në Shqipëri pritet jetë më ulta në rajon për shkak të krizës. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave Arlind Gjokutaj dhe drejtori juridik Fatmir Hoxha janë arrestuar me akuzën e korrupsionit. Hetimet e prokurorisë ka zbuluar se dy zyrtarët në bashkëpunim edhe me një përmbarues privat i kanë kaluar një personi 1.2 milion euro kompensim duke trajtuar si shpronar. Dy zyrtarë të Ministrisë së Financave janë vënë në pranga pas firmosjes së urdhra arresteve nga prokuroria. Ata janë sekretari i përgjithshëm Arlind Gjokutaj dhe drejtori juridik Fatmir Hoxha. Bashkë me ta është ndaluar edhe përmbaruesi Alban Ruli. Të arrestuarit akuzohen për shpërdorim detyre lidhur me kompensimin e ish-pronarëve. Zyrtarët kishin firmosur një dokument për t'i kaluar 1.2 milion euro i lirë thanës, duke e trajtuar atë si ish-pronar, por ai nuk e kishte më një status të tillë. Si pas organit e akuzës, zyrtarët e Ministrisë së Financave dhe përmbaruesit kanë marrë këtë vendim e më pas kanë përfituar shpërblimin e ilirthanës në vlerën e 82 milion lekve. Sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave, Arlind Gjokutaj, dhe drejtori juridik Fatmir Hoxha kishin urdhëruar ekzekutimin për herë të dytë të një vendimi gjyqësor të vitit 2015. Arlind Gjokutaj është emëruar sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave në tetor të vitit 2021, ndërsa ka mbajtur edhe postin e drejtorit të doganave. Ministri Brendshëm Bledi Çuçi nuk pranoi të komentonte milionat e vjedhura në shtëpinë e zyrtares së lartë Alda Klosi. Ai tha se çështja po hetohet e të dhënat janë sekret. I pyetur mbi fatin e Vis Martinaj dhe kontrollet e vonuara të banesave të tij, ministri e kaloi përgjegjësinë te policia duke nënvizuar se agjentët janë kujdesur për procedurën. Misteri të madh të mbi 500.000 eurove të gjetura në banesën e pastrueses Rozeta Dobi, që besohet se i kishte vjedhur në banesën e zyrtares së lartë të shtetit Alda Klosi, për ministrin e Brendshëm Bledi Çuçi, mund t'i jap zgjidhje vetëm prokuroria. Ai refuzoi të bënte më shumë komente mbi ngjarjen. Kjo ka kaluar cakun e policisë. Dhe kjo është në brenda dyerve të prokurorisë. Kështu që nëse doni një përgjigje për të dyja pyetjet që pak a shumë dy ishin pyetjet që ju bët në lidhje me këtë çështje, ju duhet pyesni organin e prokurorisë. Çuçi nuk i dha përgjigje as misterit të Ervis Martinajt. Këtë herë ai e kaloi përgjegjësinë tek vartësit e tij, duke thënë se policia duhet të përgjigjet për sagën e familjes Martinaj. Ajo është punë e policisë shtetit, jo e ministrit përgjithshëm. Por çdo veprim, kujdesi është që nga pikpamja procedurale të jetë e kopësitur në mënyrë që thash, gjykata e parë që e merr në shqyrtim, deri në gjykatën e lartë, të mundohemi të mos prishet apo të mos bëhet nul si veprim procedural. Në prezantimin e pritshmërive për vitin 2023, ministri shtoi se pasaportat dhe kartat e identitetit pas mbarimit të koncesionit të kompanisë Alat do të prodhohen nga vetë shteti me një kosto më të ulët. Ne do ta rishohim edhe çështjen e tarifave, sepse në momentin që kjo kompani apo prodhimi i kartave biometrike do kaloj në dorë të një kompanie shtetërore shqiptare, është në kompetencën e plot ligjore të kësaj kompanie për të marrë vendimet e duhura në lidhje me tarifat. Dhe kjo gjë do të shifet pa diskutim, mbasi ta marri në dorë
kompaninë, kompania shqiptare. Ndërkohë për bilancin e punës për vitin e kaluar dhe pritshmëritë e vitit 2023 foli dhe ministri i drejtësisë Ulsi Manja, ai premtoi amnisti për të burgosurit. Po, për vitin 2023 nuk mund ta them saktësisht kohën. Në objektivat tona është që ti propozojmë parlamentit shqiptar miratimin e një amnistie penale. Me strukturën e re të policisë së shtetit do të ngrihen disa drejtori të posaçme që do të merren vetëm me krime të rënda, kjo për të goditur bandat dhe korrupsionin. Për Sali Berishën, parat e vjedhura nga pastruesja Rozeta Dobi janë treguesi i qartë se qeveria është shtytur në korrupsion. Kreu i PD-s ka shpërthyer në akuza edhe ndaj kryebashkiakut Erjon Veliaj, duke bërë të qartë se betejë e opozitës do të përqendrohet në Tiranë. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, shfrytëzoi rastin e ish-shefes së kabinetit Arben Ahmetajt për të akuzuar qeverinë për korrupsion. Gjatë një komunikimi me median, Berisha deklaroi se qëllimisht policia nuk e bëri publik emrin e Alda Klosit për të fshehur ngjarjen. Kjo qeveri nuk ka se ku ta kapish më parë, rasti i Alda Klosit, mund tjetë se cila nga ministret, se cili nga ministrat, vetë Edi Rama, vjen zonja me 40 metra katror apartament dhe bëhet me 7 apartamente, nuk ndodh ku në një, ka një shpërthim të këti lumi në mënyrë më të pa imagjinuar. Në këtë dalje të parë për këtë vit, Berisha e bëri të qartë se betejë e opozitës do të fokusohet kundër Erjon Veliajt. Ju e morët vesh skandalin e fundit të Erjon Veliajt që hapte tendra për të fituar parat vetë. Dhe mos kujtoni se është rasti izoluar kjo, eh? Do mësoni shumë në të ardhmen për këtë person që nuk ka të ngopur në vjedhjen e taksave të qytetarëve shqiptar. Por ju garantoj ju se ajo bashki noton në episodet e tila. Berisha reagoi edhe për vendimin e Enkeleda Libejajt për të përjashtuar 4 deputet nga grupi. Zbatoj si miran një urdhër të Edi Ramës. Ka që është një i keq përdorur në shkallën më ekstreme nga Edi Rama për arsye që i din vetaj. Zbatoj një urdhër të Edi Ramës duke bërë vetën, duke shkelmuën, edhe me shumë biditet e ti. Kreu i Partisë Demokratike theksoi se ai e mbështet përpjekjen e Saljanit për të drejtuar grupin parlamentar. Sali Berisha duket se është pranë marrjes së kontrollit të grupit parlamentar pas përjashtimit të disa deputetëve nga Enkeleda Libejaj, ky i fundit është kritikuar edhe nga ata që deri dje mbështesnin. Ndërkohë Ervin Saljani ka siguruar firmën e disa ligjvënësve demokrat për drejtimin e grupit. Vendimi i Enkeleda Libejajt për të përjashtuar nga grupi parlamentar i PD-s 4 deputetët, Oerd Bylykbashi, Belin Kliçi, Tritan Shehu e Agron Shehaj, ka sjellë reagime të ashpra brenda Partisë Demokratike. Kryetari i Këshillit Kombëtar të PD-s, Edi Paloka, akuzoi ja Libejajn se po i shërben kryeministrit Edi Rama me këto vendime. Enkeleda Libej në ditë bukur mund të rohet dhe të përjashtoj gjithë deputetët e Partisë Demokratike, se kjo është forma, thot jam unë një vetëm, edhe deputeti grupit, edhe kryetari grupit, dhe Ramat vazhdoi lojën me të. Pra, deri në këtë pikë absurditeti kemi arritur, që kuptohet, Ramës i intereson dhe ka gjetur këtë që e përdor për interesin e tij. Kam thënë disa herë, me disa veprime, këta po afrohen tek kërpërata. Në fakt, me këto të fundit ja kanë kaluar dhe kërpëratës. Janë bërë më qesharak. Belin Kliçi, kandidati i PD-s për Bashkinë e Tiranës, i cili u përjashtua një ditë më parë, e ka cilësuar qesharak vendimin e Alibejt. Nuk e di pse shoku e Enkeleda Libejaj ka vendosur që në komisionin e dëbimit internimeve që ka ngritur në mendjen e tij të më dëboj nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nuk e di a do të marrin masë edhe për internimin tim politik. E habitshme është se si në kulmin e një debati publik, në kulmin e një denoncimi të një afere ku unë denoncova në flagrancë kryetarin e Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj për një tender fiktiv, shoku Alibejaj gjen kohën që të merret me këto çështje të cilat vetëm opozitës nuk i shërbejnë. Por vendimi për përjashtimet është refuzuar edhe nga deputetët që janë kundër Sali Berishës, si Ferdinand Xhaferi, i cili theksoi se vendimi është personal i Alibejajt, pasi grupi nuk është mbledhur për të diskutuar këtë çështje.
4 deputetët janë deputet respektuar që i rimirë kostumi deputetit opozitar. Së dyti, jam informuar në media dhe tregon për maskaradën e dimensionit demokratik që ka kjo vendimarrje. Një ditë më parë, Ngeleda Libeja njoftoi përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të 4 deputetëve, duke argumentuar se ata përgjatë një viti nuk janë distancuar nga proteste 8 janarit. Por përtej argumentit përdorur për gazetarët, Libeja në fakt i përjashtoi deputetët për të shmangur shkarkimin e tij si kryetari i grupit parlamentar. Deputeti Ervin Saliani arriti dje pas dite të merrte firmën e 21 deputetëve për të shkarkuar Libejën e për të zgjedhur kryetar grupi me mbështetjen e Sali Berishës. Pasi Ali Beja i përjashtoi deputetën nga grupi, Saliani ka nisur sërish bisedimet për të marrë mbështetjen e një deputeti të vetëm që i duhet për të plotësuar kuorumin e për shkarkuar Ali Bejën. E këtë herë duket se Sali Berisha është më afër se kur në marrjen e drejtimit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Si pasojë këtyre betejave brenda PD-s, grupi parlamentar i demokratëve është rrudhur. Nga 52 deputetë që partia mori në zgjedhje, sot grupi parlamentar numëron vetëm 35 deputetë. Pasi 9 janë përjashtuar, 7 janë huazuar tek aleatët, e deputeti më i ri i PD-s, Petri Doda, ka refuzuar të bëhet pjesë e këtyre betejave, duke u deklaruar i pavarur. Duke nisur nga 13 janari deri në 14 maj, të gjitha aktivitetet qeveritare që ndikojnë në zgjedhjet do të ndalohen. Këtu përfshihet rritja e pagave dhe pensioneve, amnistisë si dhe investimet që nuk janë të planifikuara më herët. Afati parzgjedhor që hyn në fuqi është ndalimi i aktiviteteve të qeverisë me qëllim propagandën. Të gjitha institucionet si ato qëndrore, lokale, agjenci dhe ndërmarrjet shtetërore pas 20 tetorësh janë të detyruara t'i bëjnë me dije Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përmbajtjen e aktiviteteve që do të zhvillojnë nga 13 janari deri në 14 maj në zgjedhjeve vendore. Gjatë periudhës 4 mujore, qeveria është ndaluar të rrisë paga, pensione, të ulë taksa, të bëjë amnisti fiskale, të shpërndajë certifikata pronësie apo të ndërmarrë investime, koncesione, partneritet publik-privat të paparashikuara në buxhet. Vendoret e 14 majit janë zgjedhjet e treta që do të synohet ndalimi i aktiviteteve të qeverisë për qëllime elektorale. Dy janë llojet e aktiviteteve publike të ndaluara, ato që raportohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kallëzimet penale në SPAK. Për shkeljet që shqyrtohen nga Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve, masa ndëshkues është administrative, me gjob nga 3.000 deri në 90.000 lek. Në rastin e kallëzimeve, masa e dënimit fillon nga 6 muaj deri në 3 vite burg, nëse vërtetohet që është konsumuar vepra penale. Në rezultatet më të lartë të gjobitur nga KQZ për zgjedhjet e përgjithshme të 2021-shit dhe vendoret e pjesëshme të 2022-shit janë disa kryebashkiak, me së cilëve edhe ai i Tiranës Erjon Veliaj për parlamentaret e dy viteve më parë. Ekonomia shqiptare do të vuajë pasojat e krizës edhe gjatë këtij viti. Banka Botërore në parashikimet e saj thotë se rritja ekonomike do të jetë më e ulta krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Në këto kushte kërkohet më shumë vëmendje ndaj stresave të varfëra. Shqipëria do të përjetojë rritjen më të ulët ekonomike gjatë vitit 2023, krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Ky është parashikimi i zymt që Banka Botërore bën në raportin mbi perspektivën ekonomike globale. Ekonomia e vendit tonë parashikohet të rritet me vetëm 2.2%, ndërsa Kosova do të ketë rritjen më të lartë ekonomike në rajon në nivelin e 3.7%. Ekonomitë e shteteve të vogla pritet të kenë rikuperime të dobta dhe mund të përballen edhe me humbje të përhershme në sektorin e prodhimit. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, proceset e antarësimit dhe investimet e parashikuara nga Bashkimi Evropian pritet të zbusin efektet negative të çmimeve të larta të ushqimeve dhe energjisë. Megjithatë, ekziston një pasiguri e madhe politike me frikën se mund të krijohen gërçe edhe në zbatimin e reformave dhe vonesa në përthithjen e fondeve të Bashkimit Evropian. Banka Botërore parashikon rënje edhe rritjen globale ekonomike, e cila pritet të jetë në nivelin e 1.7% nga 3% që parashikohej 6 muaj më parë. Përkeqësimi i treguesve do të jetë me bazë të gjerë duke prekur pothuajse gjithë botën. Kjo do të jetë shkatruese veçanërisht për ekonomitë më të varfra, ku varfëria pritet të thellohet më tej. Pothuajse në të gjitha vendet rritja e të ardhurave për frymë do të jetë më ngadalt se sa ishte para COVID-19. Kjo sepse të ardhurat po gërhyen ndjeshëm nga inflacioni. Ngadalësimi i ekonomive do të përkthehet në më pak mbështetje sociale dhe ulje të investimeve në shëndetësi dhe arsim.
Për të përballuar këtë vit të vështirë ekonomik, thirrja e Bankës Botërore shkon për të krijuar më shumë vende pune dhe për të mbajtur gjallë konsumin, duke iu lënë detyrë qeverive të harmonizojnë politikat monetare me ato fiskale për të mbështetur shtresat në nevojë, për të frenuar thellimin e varfërisë dhe për të menaxhuar me maturin nivelin e borxhit publik. Por si e lexojnë ekspertët e ekonomisë raportin e Bankës Botërore dhe parashikimet e zymta për Shqipërinë, do të bisedojmë tani me Adrian Civicin. Zoti Civici, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pse rritja ekonomike e Shqipërisë parashikohet më e ulta në rajon? Cilët janë faktorët që e lënë vendin tonë pas shteteve të tjera? Në fakt, pothuajse të gjithë me përjashtim të Kosovës, për arsye që janë sepse nisën nga një bazë më e ulët. Po thuaj se gjithë vendet e tjera, edhe Maqedonia e Veriut, edhe Serbia, edhe Bosnia, edhe Shqipëria, në nivelin 2.2-2.4% është parashikuar rritje ekonomike. Pra bëhet fjalë për një tendencë rajonale dhe jo vetëm shqiptare, aq më tepër edhe ndërkombëtare, siç edhe ju evidentuat në kronikën tuaj, përsa i përket perspektivave të zymta për ekonominë botërore. Dhe ashtu si Banka Botërore, edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe institucionet të tjera, pavarësisht kanë një ndryshim në përqindje, janë në të njëjtin linjë që ekonomia botërore ka hyrë në një fazë të rrezikshme, në një fazë të vështirë, dhe viti 2023, të paktën 6 muajt e parë të tij, do vazhdojnë të jenë në një goditje të shumë faktorëve negativ, që do bëjë që ekonomia e këtyre vendeve të përkeqësohet. Në rastin e Shqipërisë, Banka Botërore ishte shumë dhe konkrete në rekomandimet e saj, ndryshe nga herët e tjera kur në rekomandime mbi zotëronin vetëm ose pothuajse vetëm politikat me sens social ose zbutës social. Këtë radhë bëri thirrje qeverive që ishin shumë të kujdesshme në politika që nxisin punësimin, pra krijojnë më shumë të ardhurë për njerëzit që punojnë, në politika që stimulojnë konsumin dhe njëkohësisht në politika që nxisin sistemin e investimeve të huaja direkte dhe njëkohësisht të përmirësimin e gjithë klimës, biznesit dhe procedurave për të sjellur në maksimum dhe gjithë financimet dhe investimet nga Bashkimi Evropian. Zoti Civici, çfarë mund të bëjë qeveria për të përmirësuar treguesit e rritjes ekonomike, po pa thelluar më tej nivelin e borxhit publik? Natyrisht rritja ekonomike e thënë thjesht si përqindje, ndoshta nuk e jep kuptimin e vërtetë të saj, por e parë në kontributin që sektor të veçantë të ekonomisë japin me rritjen e tyre në këtë tregus përgjithshëm, mund të jemi edhe më konkret. Konkretisht në Shqipëri ndikimin konsiderueshëm pozitiv në rritjen ekonomike, sidomos për të amortizuar dhe goditjet e një pasnjëshme që nga tërmeti Covidi po edhe lufta në Ukrainë, e ka dhënë sektori turizmit, dhe unë mendoj që edhe në vitin 2023 sektori turizmit do vazhdoj të jetë një nga sektorët me ndikim pozitiv në ekonominë shqiptare. Nga ana tjetër, edhe sektori ndërtimit, i cili edhe në kohën e krizës nuk është se një uluatje ose tendenca negative, pavarësisht nga diskutimet që ne bëjmë kush i financon, si financon, po e parë në tërësi si ekonomi, sektori i ndërtimit, ku përfshihet jo vetëm ndërtimi i banesave apo i pallateve i shtëpive, por dhe gjithë ndërtimet që lidhen me infrastrukturën në përgjithësi, edhe ky sektor pritet që të japë një kontribut pozitiv. Më problematik ngelet sektori i industrisë, sektori i transportit, që gjithsesi janë sektorë që nuk po japin atë ritmin e duhur, dhe sektori i shërbimeve që zënë në masën 20-25% kontributin apo peshën specifike në prodhimin e brendshëm bruto. Kështu që nëse do të rikthehemi pyetjes që çfarë duhet bëjmë, më konkretisht vëmendja duhet përqendrohet në mbështetjen dhe më të madhe dhe lehtësimin e klimës biznesit në ato sektorë që tashmë kanë potenciale për të qenë pozitiv, e kombinuar natyrisht ashtu siç e analizon edhe Banka Botërore me stimulimin e konsumit dhe investimeve. Me këtë duhet dhe nënvizoj dhe në material që duhet ketë një kombinim midis politikave monetare dhe politikave fiskale në mënyrë që të amortizohen goditjet, sidomos për shtresat e varfra dhe për shtresat vulnerabël të shoqërisë. Zoti Civici, po qytetarët, çfarë mund të bëjnë, si mund ta përballojnë këtë vit të vështirë ekonomik? Po njëherë duhet jemi të kënaqur, duhet të them që parashikohet rritje ekonomike pozitive, sepse mos harojmë që 6 muaj përpara ose një vit përpara
ishe e gjithë bota apo dhe Shqipëria nën presionin e një mundësie stagflacioni, pra një situatë ku inflacioni lartë shoqëroi dhe me rritje ekonomike negative. Fakti që rritja ekonomike vazhdon të jetë pozitive, tregon që ekonomia nuk ka shenja për të rënë në stagnacion apo në recesion. Problemi është që çfarë është e mundur të bëhet me disa politika, qoftë afatskurtër, qoftë më afatgjatë, në mënyrë që të mund ta përballojmë këtë situatë që është komplekse edhe ndërkombëtare për sa i përket parashikimeve të zymta, po të mund të eliminojmë ato elementë që thellojnë varfërinë, që ulin konsumin, që thellojnë pabarazinë dhe njëkohësisht të frenojnë dhe punësimin. Pra në këtë sens edhe duke sigur dhe dokumenti Bankës Botërore është një manual për politikat që duhet të ndiqeshin në të gjitha fushat, edhe për nxitjen e investimeve, mbi të gjitha ato investime që rrisin produktivitetin e ekonomisë. Dhe në fakt ishte shumë interesante që nënvizoi domosdoshmëria e përmirësimit të klimës biznesit, legjislacionit dhe shumë probleme që ne kemi të meta të mëdha deri tani për thithjen e investimeve tuaja direkte në projekte strategjike dhe në projekte zhvillimi. Sa rrezikojmë të kemi një rritje më të shme të varfërisë dhe a mund të flasim që tani për mundësinë e një rimëkëmbje ekonomike më të fortë në 2024? Në fakt, goditja kryesore, përveç goditjes nga periudha e Covidit, dhe në fakt, po ta lexosh edhe me kujdes gjithë analizën që bënte Banka Botërore, gjeje shpeshherë edhe komentin që një pjesë e madhe e bizneseve nuk u rikthyen dot në gjendjen e para Covidit. Pra, duket sikur u përballen me një realitet të ri, ku e kishin të pamundur me format e organizimit, me teknologjitë që kishin, apo mënyrat se si dhe si prodhonin të përballonin konkurrencën në treg. Dhe për këtë arsye, as punësimi nuk u kthye dot në ato nivele, as edhe një pjesë e madhe e këtyre bizneseve dhe ndërmarrjeve. Pra, çështja është që kemi hyrë në një fazë të re që u komplikua akoma dhe më shumë nga lufta në Ukrainë dhe kriza përgjithsisht energjetike dhe inflacionit. Kështu që masat që duhet të merren janë ato masa që rregullojnë pikërisht këto efekte kaq negative. Nëse nuk do ketë goditje të tjera, sepse këto 3-4 vitet e fundit krizët e ka pasur nga goditje nga njërë dhe jashtë ekonomisë, si që rasti Covidit, apo fatkeqësi natyrore, apo elementet tjerë, gjithë parashikimet janë që fundi vitit 2023 dhe vitit 2024 mund t'jen vitet të një rimëkëmbje, në kuptimin që njërë të rikthehemi në ato pozita që ishim në 2018-2019, dhe pasajt mund të mendojmë se si mund të ecim përpara. Po më lejoni një minutë theksoj që ky rikthim nuk është rikthim automatik. Kemi hyrë në një fazë të re, edhe Banka Botërore analizonte shumë bukur edhe vështirësitë e tregtisë botërore, edhe të mallrave të lëndëve të para, edhe të kooperimit ndërkombëtar, edhe të eksporteve të shumë vendeve të fuqishme, edhe strukturës importeve. Pra, duhet ta mendojmë atë që i vëmë një emër përgjithshëm clean biznesi, në një kontekst shumë të gjerë të barazuar dhe të orientuar drejt zhvillimit ekonomik dhe social konkret. Zoti Civici, unë të falenderoj shumë për analizën e bërë në këtë edicion informativ. Të uroj një mbrëmje sa më të mbarë. Vjen më tej me të tjera zhvillime. Vendimi SPAK për të dërguar në gjyq Fatmir Mediun me akuzën e shpërdorimit të detyrës kalon të zhgënjur familjarët e viktimave të tragjedisë së Gërdecit. Ata thonë se ish ministri i mbrojtjes duhet përballet edhe me veprën penale të vrasjes për 26 jetët e humbura. Zamira Durdaj, e cila humbi djalin 7 vjeçar në tragjedinë e Gërdecit, është e pakënaqur me vendimin e SPAK që çoi për gjykim ish ministrin e mbrojtjes vetëm me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Si pasaj, Fatmir Mediu duhet të përballet edhe me akuzat e korrupsionit dhe të vrasjes. E me gjitha të, Zamira Durda i shprehet se do të ndjek procesin nga afër. Do sa anë që do zhvilloj dhe e mbrezen, të shoh, duhet parë që të flasë, nuk duhet të rënoj asë. Zamira Durdaj dhe avokati i saj thanë se nuk janë njohur me dosjen e prokurorisë në ngarkim të ish ministrit të mbrojtjes. Nëna e 7 vjeçarit ishte ajo që bëri kallëzimin në SPAK ndaj Fatmir Mediut dhe kërkoi rihapjen e hetimeve. Një ditë më parë, ish ministri u paraqit në prokurorinë e posaçme, ku u njoh me akuzën për të cilën do të vijojë gjykimi.
Me diu e quajtë rikëthimin e procesit një manovër për qëllime politike dhe u shprehi bindur në pafajsin e ti për tragedin e Gërdecit ku humbën jetën 26 persona. Dy përfaqësues të ambasadës së Kenias në Rom i kanë kërkuar shefit të komisariatit numër 1 në Tiranë Petrit Halo informacion mbi hetimet për dhunimin e vajzës keniane Joy Aoko në gusht të vitit kaluar. Ata janë interesuar në lidhje me hetimet që po kryen për ngjarjes dhe nëse autoritetet shqiptare i kanë identifikuar autorët e ngjarjes së rënd. Dosja fillimisht u regjistrua në prokurori për plagosje të rënd me dashje, por më pas u rikthye në polici për të plotësuar. Vajza 22 vjeçare nga Kenia kishte ardhur në Shqipëri për të punuar një kazino. Ajo u gjet e dhunuar dhe në gjendje kritike për jetën nga shoqet e saj në apartamentin ku jetonin, që nga ai moment janë marrë shumë dëshmi, por ende nuk ka ndonjë person të arrestuar për krimin. Ndërsa gripi sinor po i afrohet pikut, mjekët apelojnë për më shumë kujdes, ata thonë se pacientët të moshë dhe ata që vuajnë nga sëmundjet të tjera rrezikojnë të shfaqin komplikacione të rënda. Rritja e rasteve nga gripi i stinës ka shtuar komplikacionet dhe shtrimet. Vetëm në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë çdo ditë paraqiten deri në 70 pacientë. Sipas mjekëve nuk mungojnë as rastet e rënda. Situata me shtrimet është një numër mbi mesatarën e shtretërve, të cilët aktualisht janë të shtruar. Ka raste që vinë në gjendje shumë të rëndë, raste që kryesisht janë mosha të mëdha, mbi 60 vjeçare, por këto moshat që predominojnë me raste të rënda janë rreth moshës 75-80 vjeçare, që kanë dhe sëmundje bashkëshoqëruese, bëjnë komplikacione më të rënda nga gripi dhe të cilat janë dhe kandidat për të hospitalizuar dhe në reanimacion. Piku i gripit është shumë afër dhe po godet më shumë se dy sezonet e mëparshme. Epidemiologët thonë se po e gjen popullatën me imunitet më të rënd. Infektimi mund të arrihet, ndoshta në 15 ditën e parë, që jemi tani të janarit, deri nga fundi i janarit. Kushdo që ka shenja, ta ketë ndërgjegjet të paktën, mos dalë në ambjente publike, ka testima, ka temperaturë, ka këputje trupi, ndoshta që i zgjasin mbi 24 orë, mund të fillojë dhimbje muskujsh, të paktën të izolohet brenda familjes tij. Mjekët thonë se nëse shqetësimet zgjasin më shumë se 5 ditë, pacientët duhet të drejtohen në spitale. Zyrtari amerikan Kollet u takua në Prishtinë me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Zyra e shtypit e Osmanit sqaroi se presidentja e Kosovës Komguli që një marrëveshje mes Prishtinës dhe Beogradit duhet ketë në thelb njohjen. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet, zhvilloi këtë të mërkurë një takim me krerët e shtetit të Kosovës. Fokusi ishte dialogu dhe marrëveshja për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Presidenti Osmani në takime me këshilltarin e dash përsëriti se marrëveshja përfundimtare duhet ta ketë në qendër njëjën reciproke, e cila do të garantonte paqen afatgjat në rajon. Diskutuam zhvillimet e fundit në rajonin ton dhe theksuam rëndësin kryesore të rritjes së angazhimit të SBA-ve. Kosova është e gatshme të vazhdoj me përkushtim të plot, të jetë palë konstruktive e koordinuar me SBA-n, duke bërë propozime që kontribuojnë në arritje në një marveshje të tjil. Osmani vuri në dukje se Serbia vazhdon të jetë kërcenimi kryesor për paqe në rajon, nisur edhe nga afrimi i Beogradit me Moskën. Këshilltari i dash u prit edhe nga kryeministri Albin Kurti në selinë e qeverisë. Ende nuk ka detaje nga takimi mes tyre, por sigurisht çështja e dialogut me Serbinë ka qenë në tryezë. Derek Chollet u takua me përfaqësuesit e listës serbe. Zyrtari amerikan shoqëroi nga i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, dhe ambasadorin e SBA-s në Prishtinë, Jeffrey Hovenier. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Bashkëndajemi këtu, miropafshim.